Opozita do të godasë marrëveshjen për portin e ri të Durrësit në Gjykatën Kushtetuese dhe në SPAK. Nënkryetari i Partisë Demokratike, drejtuar nga Sali Berisha, Oerd Bylykbashi, deklaroi se marrëveshja për ndërtimin e portit të jahteve në Durrës dëmton interesin e Shqipërisë, duke lënë ato pa portin kryesor të vendit. Dëmton interesin e qytetarëve të Durrësit, shkel marrëveshjen e stabilizim, asocimit dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, pasi i jep një pasuri publike pa gar një investitori privat. Partia Demokratike ka përgatitur padin për e dytë për në Gjykatën Kushtetuese, për ta sfiduar sërish të çështje për shkeljet e rënda kushtetuese që janë bërë, dhe gjithashtu do të bëjmë kallëzim penal në SPAK për këtë aferë ku personat përgjegjës duhet filluar nga kryeministri Edi Rama. Ekspertët e Partisë Demokratike kanë argumentuar se shteti shqiptar i ka dhënë një investitori privat një sipërfaqe prej 80 hektarë që sot vlen 500 milion euro. E ka përjashtuar nga taksa të cilat shkojnë në 230 milion euro. Dhe gjitha këto vendime janë ndërmarrë vetëm që Muhamet Alabar të ndërtoi 13.000 apartamente dhe hotele me kapacitet 850 dhoma. Por më tepër, sipas Partisë Demokratike, shteti shqiptar duhet të investojë miliarda për të ndërtuar një port të ri. Dhe në një llogaritje që ka bërë opozita, Shqipëria pas këtij investimi humbet 1.4 miliard euro. Ajo që ne synojmë, jo vetëm është të shpëtojmë portin e Durrësit, të aset strategjik, por gjithashtu të vënë fre të njëjtit mekanizëm grabitqar, korruptiv, i cili sipas marrëveshjes kuadër rrezikon që të prek në të njëjtën mënyrë Vlorën, Samilin dhe Sarandën. Këto dy institucione, Gjykata Kushtetuese dhe SPAK-u, vijnë përpara sfidës. Do të mbrojnë interesin publik të shqiptarëve apo të private të Edi Ramës? Nga Gjykata Kushtetuese, opozita kërkon shfuqizimin e marrëveshjes, ndërkohë që nga SPAK-u, Partia Demokratike kërkon hetimin e kryeministrit Edi Rama për korrupsion dhe shpërdorim detyra.